فده كلمة واجب موسع محصور بين وقتين. واجب me kohë të hapur, por me kufizim ndërmjet dy kohëve. Siç është, siç janë pesë namazet. Gjibril alayhi salatu wassalam shkon tek Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe i tregoi namazin e drekës, kohën e drekës. Në ditën e parë i tregoi fillimin e kohës së drekës, të ikindis, të akshamit, të jacis dhe të sabahut. Në ditën tjetër e vënoi namazin bashkë me Muhamedin alayhi salatu wassalam, e fali namazin në fundin e kohës së çdo namazi. Për shembull, namazin e drekës e fali në fundin e kohës së drekës, e para hyrjes së ikindis, të ikindis pak më vonë e kështu me radhë. Dhe pastaj i tha Muhamedit alayhi salatu wassalam el waqtu baina hadhain. Koha e namazit është ndërmjet tyre dyjave. Kështu që këtu kemi të bëjmë një detyrë me kohë që ka kohë të hapur por të kufizuar. Dhe në arabisht quhet wajibun muwassa'un mahsulun baina waqtayn, siç janë pesë namazet. Lloji i dytë është wajibun muwassa' mutlaq. Është një detyrë me kohë të hapur dhe pa kufizim. Siç është për shembull si shlyerja kefareti i obligueshëm. Një person betohet për të bërë një punë, pastaj e thyn betimin. Nuk e bën atë punë. Ose betohet për të mos e bërë diçka dhe e thyen betimin. Shariati kërkon prej tij në mënyrë të detyrueshme që të bëj kefaret. Të bëj kefaret batimi. Por kur do ta bëjnë? Mundësia për të është e hapur. Faktikisht njeriu duhet të shpejtojnë në zbatimin e detyrave. Por nuk ka ndonjë kufizim kohor që të thuar se në këtë kohë vlen dhe jashtë kësaj kohë nuk vlen. Allahu vërtet ka thënë në Kur'an: "Wastabiqul khairat wasari'u ila maghfirati min rabbikum." Urdhra këto që të zbatojmë në të shpejtojmë në zbatimin e detyrave. Por nga ana tjetër nuk mund kuptojmë prej tyre se përderisa nuk ka ndonjë kufizim se këto, domethënë detyra siç është kefareti i detyrueshëm, ka një limit kohor. Dhe nëse nuk respektohet ky limit kohor, nuk quhet. Jo, nuk është e tillë, domethënë kefareti nuk është e tillë. Pastaj kanë diskutuar dietarët për mjaft çështje, sepse tani ne po i marrim në mënyrë të përgjithshme, por këto nëndarje të cilat po i përmendim ne shpesh herë krijojnë edhe mosmarrveshje. Për shembull, marrim rastin e haxhit. Allahu lartësuar në ka urdhëruar në Kur'an për të kryer haxhin. Edhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e ka bërë detyrën hadithe të sakta haxhin. Haxhi është detyrë një herë në jetë. Por a është një detyrë që ka kohë të hapur apo e ka kohën të kufizuar? Faktikisht haxhi e ka kohën të hapur, por nëse njeriu ka mundësinë duhet ta bëjë më një herë. Dhe në rast se e vonon, atëre mund të quhet gjunahqar. Duhet kemi parasysh dhe një çështje tjetër. Në qoftë se kemi të bëjmë një detyrë që ka kohën të hapur. Në rast se njeriu, ja, po marrim rastin e një detyre që ka kohën të hapur, por me kufizim, me limit. Siç është namazi. Nëse një person e vonon namazin, një grua e vonon namazin, nuk e fal në fillim kohës, po e fal në fund kohës. Edhe i vjen për shembull, e fal në mënyrë të tillë, e çon në përmend që ta fal namazin në fundin e kohës dhe i vjen vdekja në gjysmën e kohës së namazit. A quhet gjunahqare kjo apo jo? Në qoftë se ajo e ka vonuar namazin nga fillimi i kohës, duke qenë i vendosur që të mos ta falte namazin, me vendosmërinë për të mos e falur namazin, ajo quhet gjunahqare dhe shkon fajtore para Zotit subhanahu wa taala. E në qoftë se ajo ka qenë i vendosur që ta falë namazin para se të dalë koha e tij, dhe kur ka vdekur, ka mbetur aq kohë sa ajo mund të falte namazin, ajo nuk quhet gjunahqare, nuk mund quhet fajtore. Pse? Sepse e ka patur kohën të hapur. Kështu që këtë çështje duhet ta kemi parasysh. Dhe si kjo ka edhe shumë çështje tjera, pra vëllezër. Ndarja e vajibit duke marrë parasysh vepruesin. Kemi duke marrë parasysh zbatuesin e vajibit. Sepse shariati
u drejtohet njerëzve. Por ndoshta me disa detyra, shëriati u drejtohet njerëzve në mënyrë kolektive, i drejtohet kolektivit. Dhe ka detyra që shëriati ja drejton çdo individi. Detyra që duhet i zbatojnë çdo individ. Detyra që duhet i zbatojnë çdo individ quhen ajnija, wajibun ajni. Ose shpesh ne kemi ngjuar fard ajni. Këto kanë të bëjnë me vepruesin. Allahu i lartësuar këtu i drejtohet veprusit. Çdo musliman e ka detyrë që t'i zbatojnë ato. Dhe në qoftë se nuk i zbaton ai quhet gjunaqar, edhe në qoftë se zbatojnë të tjerët. Siç është agjërimi i Ramazanit, falja e 5 namazeve e tjerë, është edhe rasti kur armiku zapton apo pushton një vend islam apo tenton që të pushtojë një vend islam, në këtë rast të gjithë muslimanët atij vendi dhe muslimanët që janë përreth tyre, që janë të nevojshëm për sëmbrapsjen e këtij armiku apo dëbimin e këtij armiku prej këtij vendi, e kanë detyrë që të marrin pjesë në xhihad. Dhe në këtë rast xhihadi është fard ain, është detyrë individuale, është detyrë për çdo person. Ky quhet wajib aini. Dhe lloji tjetër është el wajibul kifai, detyra kolektive. Kjo ka të bëjë me veprimin. Në qoftë se një pjesë e umetit e kryen veprimin, bie obligueshmëria për të tjerët. E në qoftë se nuk e zbatojnë aq sa duhet për umetit një detyrë, atëherë të gjithë quhen gjunaqtar. I këtill për shembull është xhihadi, që ka të bëjë me shqirimin e vendeve të tjera në rastin e ekzistencës së shtetit islam, i cili e shikon të arsyeshme për të shliruar, për të hequr dhunën, padrejtsinë, shtypjen nga vende të tjera, për të siguruar mundësitë dhe hapësirat për përhapjen e davetit tek shumë rrad. Urdhërim për të mirë të ndalimin nga e keqja. Ekzistenca e disa njerëzve të cilët do të gjykojnë mes njerëzve, al-qadha, gjykatësit. Duhet që disa njerëz të specializohen, të njohin mirë Kur'anin dhe Sunetin, usulul fiqh dhe shkencat e tjera për të qenë të aftë të gjykojnë mes njerëzve sipas ligjeve të Zotit subhanahu wa taala. Dhe kjo është një detyrë kolektive. Nuk është detyrë individuale. Nuk e ka detyrë çdo njeri që të bëhet kadi, të bëhet gjykatës. Por një pjesë e umetit patjetër duhet që të studiojnë për të bërë gjykatësa, që të gjykojnë mes njerëzve me ligjet e Zotit subhanahu wa taala. Marrim një rast tjetër, dija fetare. Është detyrë që një pjesë e umetit bëhen dietar. Për shembull, çdo fshat duhet të ketë një dietar. Jo vetëm hoxh, siç është thënë këtu, gjithmonë çdo fshat duhet të ketë një hoxh, është thënë. Kjo nuk është saktë. Çdo fshat duhet të ketë një dietar mujtehid, sepse fshatrat kanë probleme nga më të ndryshmet. Dhe në ndonjë fshat mund të lindin probleme që nuk lindin në asnjë vend botës. Nevojitet një dietar që njeh aktualitetin, njeh edhe Kur'an dhe Sunetin, mënyrën e nxjerrjes së rregullave nga Kur'ani dhe Suneti që t'u jap përgjigje adekuate të saktë problemeve të cilat lindin nga një kohë në tjetrën në të gjitha cepet e umetit islam. Atëherë ekzistenca e dietarëve është një fard kifaj. Dhe këtë gjë ne akoma nuk e kemi arritur në trojet shqiptare, ka munguar para se të instaloheshin regjimet komuniste në vendet tona. Ka munguar kjo punë, madje në mbar botën islame e lanë pas dore këtë punë, dhe sot ka rigjallërim, elhamdulillahi ta'ala, por e rëndësishme është theksojmë që kjo është detyrë, dhe nuk është se plotësohet kjo detyrë duke patur dietar për shembull në Arabinë Saudite. Ne edhim që ka dietar në Arabinë Saudite. Duhet që të ketë dietar kudo që ka musliman, sepse njerëzit kanë nevojë që të njohin rregullat e fesë, që të marrin fetva. Dhe njerëzit e Shqipërisë për shembull nuk dinë arabisht, nuk dinë të lidhen me dietarët që janë në Arabinë Saudite. Kanë nevojë që të referohen dietarëve në vendin tonë. A e kemi plotësuar ne? E kemi përmbushur ne këtë detyrë? Nuk e kemi përmbushur. Duhet që të punohet në këtë drejtim, në mënyrë që shkarkojmë vetët tonë nga kjo përgjegjësi. Allahu nuk na obligon për të mundësive. Kemi 5, 10, 15 apo 20 vite që njihemi tashmë me njohuritë fetare, që kemi filluar njohuritë fetare. Normalisht që njerëzit nuk mund të arrijnë që të bëhen mujtehide kaq shpejt. Po inshallah taala me kalimin e kohës një pjesë për jush do të avancojnë njohuritë fetare që të përmbushin këtë detyrë kifaie të umetit. Po.
Marëm i çështje tjetër që ka të bëjnë përsëri me vaxhibin. Mund t'japim edhe një rast tjetër të fardhët kifaje, siç është falja namaz xhenazës, varrosja xhenazës, larja xhenazës. Kjo është fardh kifaje, nëse e bëni pjesë e ummetit, bie detyra ndaj të tjerëve. Marëm i çështje tjetër. Dietarët përmendin në librat e tyre një rregull. Thonë, ma la yatimu al-wajibu illa bihi fa huwa wajib. Në qovë se një dispozit e detyrueshme nuk mund të realizohet, vetë se duke bërë dhe diçka tjetër, atë edhe kjo tjetër është detyr, në mënyrë që të arrish të zbatosh dispozitën që të ka bërë detyr shëriati. Për shembull, shëriati na e ka bërë detyr që të falim namazin, por në mënyrë që të falim namazin, duhet që disponojmë ujin të marrim aptes. Atëherë duhet që të përpiqesh, nëse uji është afër, gjesh ujin, të marrësh aptes për të falë namazin. Edhe gjesh ujin në këtë rast, domethënë nëse është e mundshme të gjesh ujin, kjo punë është detyr. Atëherë nëse shëriati na ka urdhëruar për një detyr, na ka bërë detyr diçka. Dhe nevojitet edhe diçka tjetër për përmbushjen e kësaj detyre, të cilën ne kemi të mundshme, dhe kjo është detyr, siç është aptesi për faljen e namazit. Por ka dhe gjëra pa të cilat nuk mund të zbatohet një detyrë dhe që shariati nuk e kërkon ato prej nesh. Për shembull, nuk mund të shkosh në haxh pa patur mundësitë materiale për të shkuar në haxh. A është detyrë që të punosh për të krijuar mundësitë materiale për të shkuar në haxh, për të krijuar për shembull, për të patur mundësitë financiare që të shkosh në haxh? Nuk është detyrë kjo punë. Më dhënë që këtë regullë, ma la yatimu al-wajibu illa bihi fa huwa wajib, duhet ta kuptojmë duke marrë parasysh dhe këtë përjashtimin që e bëra tani, të cilin dietarët e përmendin në librat e usulul fiqhut. Pra, tjetër është kur themi që du të marrësh aptes për të falë namazin, du të gjesh ujë të marrësh aptes dhe të falësh namazin, dhe tjetër është kur flasim për krijimin e kushteve të nevojshme për shkuar në haxh. Haxhi është detyrë, por ama nuk e ka detyrë njeriu që të përpiqet, krijoj mundësitë financiare për shkuar në haxh. Nëse Allahu jep risk, trashëgon pasuri nga babai, ka një biznes, ka mundësi për të bërë haxhin, e ka detyrë që ta bëjnë haxhin. Nëse nuk e ka këtë mundësi, nuk e ka detyrë që të punojnë për ta krijuar këtë mundësi. Këto ishin disa gjëra të cilat kanë bënë me vaxhibin, ndoshta me kalimin e kohës ne do të kemi mundësi që të njihemi edhe me gjëra të tjera. Të flasim tani për mendubin. El mendub. El mendub është dispozita e pëlqyeshme. Mendub në gjuhën arabe do thot el med'u. Diçka e kërkuar ose diçka për cilën ftohet njeriu që ta bëjë, që ta veprojë. Ne debehu ila këdha, do më dhe nëziti, eftoj, që të bënd të bënd një veprim të caktuar. Nga anë terminologjike, mendubi është ajo gjë, për cilën na ka urdhëruar shëriati jo në mënyrë obligative, si që janë sunetet. Sunetet e namazeve, që quhen ratibe, rawatib në gjuhën arabe, nuk janë detyrë, por janë një punë e pëlqyeshme. Me togun, ajo për cilën e ka urdhëruar shariati, ne përjashtojmë gjërat që janë të lejueshme, që i ka lejuar shariati, gjërat që janë të papëlqyeshme, sepse shariati nuk urdhëron për diçka që është e papëlqyeshme, gjërat që janë të ndaluara, se shariati nuk urdhëron për diçka që është ndaluar, përkundrazi ai e ndalon atë. Ndërsa me togun në mënyrë jo obligative, ne përjashtojmë vaxhibin. Vaxhibi është një urdhër i shariatit, por në mënyrë obligative. Kurse mendubi nuk është në mënyrë obligative. Për zbatimin e një pune të pëlqyeshme, besimtari shpërblehet tek Allahu i Lartësuar, por me kusht që ta bëjë si zbatim i urdhrit të Zotit, duke kërkuar shpërblimin e Allahut të Lartësuar. Ndërsa nëse nuk e bën këtë punë të pëlqyeshme, nuk merr dënim para Zotit subhanahu wa taala. Por ama ka raste kur njeriu mund të qortohet për lënjën e një pune të pëlqyeshme, për një suneti për shembull. Për shembull, për vitrin. Vërtet,
nuk është detyrë, sipas mendimit më të saktë dietarëve, por ama sipas Imam Ahmed Muhammedit rahimullahu taala, ai që le vitrin qortohet. Ai sa ka thënë, kush le namazin e vitrit është burri keq. Edhe për sunetet të sabahut, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka fal sunetet e sabahut rregullisht. Nuk i linte, siç transmetohet në hadith të saktë, as kur ishte në udhtim dhe as kur ishte në vendin e tij sallallahu alaihi wasallam. Gjithnjë i ka fal namaz dy sunetet e sabahut. Ka thënë rek'ata al-fajri khairu min ad-dunya wa ma fiha. Dy rekatet e namazit të sabahut janë më mirë se dynjaja dhe çka gjendet në ta. Fuqë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këto dy rekate nuk i linte asnjëherë. Prandaj për sunete të tilla njeriu dhe mund të qortohet, sikurse përmendëm. Por rëndësia e punëve të pëlqyeshme, punëve që janë mendub janë sunet. Ka rëndësi të madhe, sipas Shatibut rahimullahu taala, punët sunet shërbejnë për dy gjëra. E para për të plotësuar farzet, detyrat. Si mund të plotësojnë? Natyrisht që njeriu mund të lënë disa detyra mangët. Ka mangësi. Në namaz farz mund ta ketë dhënë mangët ose ndonjë namaz mund të mos jetë pranuar tek Allahu lutur, edhe pse njeriu e ka falur. Pra ke mangësi në zbatimin e në kryerjen e namazeve. Po ashtu edhe tek agjërimi njeriu mund të ketë mangësi. Ju kujtohet një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në të cilën pejgamberi sallallahu ka përmendur se puna e parë për cilën do të merret llogari robi ditën e gjykimit është namazi. Nëse është në rregull, dhe punët e tjera do të ketë në rregull. Në qovë se ka mangësi tek namazi, Allahu lartësuar do të thot me lajkeve, shikoni a ka namaz na file, pun na file, apo jo. Nëse ka namaz na file, me namazin na file do t'i plëcohet ato që ka lënë mangët nga namazi farz. Pra ndaj vlezën, në qovë se dikush lë një namaz farz, parësyje, dhe i sa i del koha, nuk e falë ma këta. Sepse i ka dal koha, dhe nuk falët ma kaza, si ku se thonë, shumë dietarë. Por çfarë bëhet? Njeriu duhet bëjnë tobe së pari, sepse ka bërë gjunah të madh, dhe e dyta duhet falë sa më shumë namaz nafile, sepse namazi nafile kompenson ose plotson mangësitë e farzit. Hadithi është shumë i qartë. Pra, sunetet shërbejnë për plotësimin e farzit. Një, e dyta, shërbejnë për mbrojtjen e farzit. Një njeri që është i rregullt në faljen e suneteve, do të jetë akoma më i rregullt në faljen e farzit. Ndërsa një njeri që lë pas dore sunetet, që nuk i falë sunetet, mund të cënoj farzin, mund të lënë pas dore farzin. Prandaj, sunetet shërbejnë edhe në këtë drejtim. Përveç që nafilet e afrojnë akoma më shumë njeriu tek Allahu subhanahu wa taala. Sepse njeriu me punët farz kryen punët me të cilat fiton dashurinë e Zotit subhanahu wa taala, janë punët që japin mundësi më të madhe njeriu që të fitojë dashurinë e Zotit subhanahu wa taala. Por punët nafile e afrojnë akoma më shumë njeriu tek Allahu i lartësuar. Muhammed alayhi salatu wasalam ka thënë në hadith Qudsi, në hadithin e Abi Hurairës radhiyallahu anhu, që e shënon Buhariu në Sahihun e tij: "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu 'alayhi." Robi nuk mund të afrohet tek unë me ndonjë gjë më të dashur tek unë se ajo që ja kam bërë detyrë. Por ai do të vazhdojë që të afrohet tek unë me punët nafile derisa të bëhet i dashuri im. Kështu që duke kryer farzin, njeriu kryen punët më të dashura dhe më të pëlqyeshme tek Zoti subhanahu wa taala. Por ama duke kryer punët nafile afrohet akoma më shumë tek Allahu. Bëhet edhe më i dashur tek Zoti subhanahu wa taala. Kështu që punët nafile e ngrenin në grad akoma më të lartë njeriu. Dhe duhet dim që besimi, imani ka dy grad. Është grada ose rangu i detyrueshëm i besimit që quhet al-martabatu al-wajiba min al-iman, dhe që arrihet duke zbatuar detyrat dhe duke heqë dorën nga haramat. Pastaj është edhe rangu i përsosjes së pëlqyeshme të besimit. Kemi përsosje të detyrueshme, kemal wajib, kemi dhe kemal mustahab. Përsosja e pëlqyeshme që arrihet duke bërë punët nafile dhe duke heqë dorë nga gjërat e papëlqyeshme. Dietat përmendin edhe një rregull tu që ka të bëjnë me mustahabin, me mendubin. Nëse një punë që është e pëlqyeshme nuk mund të arrihet vetëm duke bërë një punë tjetër,
që është e lejushme për shembull, atë edhe ajo gjë është e pëlqyeshme. Për shembull, parfumosja ditën e xhuma është e pëlqyeshme apo jo? Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë "wa tatayyiba" dhe parfumoset. Atë është e pëlqyeshme që të blesh parfum, të pajisesh me parfum në mënyrë që të parfumosesh kur shkosh për xhuma, sepse parfumosja nuk mund të arrihet vetëm se duke blerë një parfum apo duke u pajisur me një parfum. Kjo çështje pra është e qartë. Kemi edhe disa çështje tjera të cilat kanë bënë me gjëra që janë të pëlqyeshme. Vlezër, gjërat të cilat janë të pëlqyeshme shëriati, do më thënë, për shemë mund të na urdhëroj për disa gjëra, por mund ketë një argument i cili të regon se kjo urdhër nuk shprehë obligueshmëri, por pëlqyeshmëri. Për shembol, Allahu i Lartësuar ka thënë në Kur'an, wa eshhidu idha te baja'tum, thirrni dëshmitar kur të lidhni një kontrat shilbrerje, kur të bani një kontrat shilbrerje, thirrni dëshmitar. Kjo është një urdhër, thirrni dëshmitar, wa eshhidu. Pa do të thotë kjo që ky urdhër tregon obligueshmëri, është detyrë që sa herë të shesim dhe të blejmë, thrasim dëshmitar, nuk është detyrë. Është thjesht e pëlqyeshme. Nga e kuptojmë ne këtë. Kemë një argument tjetër, i cili tregon se ky urdhër nuk tregon obligueshmëri, por tregon pëlqyeshmëri, mendu. Sepse në një hadith thuhet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka blerë për një arab, një beduin, një kal dhe nuk thirrë dëshmitar. Kjo të regonë se nuk është detyrë që thirët dëshmitar kur bëhet një akt shqiblerje, kur bëhet një akt huadhënje, e tjerë. Por ama është e pëlqyeshme. Po kështu kemi dhe një rast tjetër. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për haxhin ka thënë, khudhu anni menasikakum, merë një prej meje ritualet e haxhit. Çfarë kuptojmë nga kjo hadith? Përderisa pejgamberi ka thënë, merë një prej meje ritualet e haxhit, kjo është urdhër, apo jo? Atëherë kjo tregon që të gjithë veprat që ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në haxh janë detyrë. Se pak më parë ne përmendëm në fillimin e kësaj ligjërate që jo të gjitha veprat e pejgamberit janë detyrë. Në sunetin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, librat e sunetit përmendën shumë veprat e pejgamberit, po ka që janë detyrë, ka që nuk janë detyrë. Në mënyrë specifike, për veprimet e haxhit, ne themi që ato janë detyrueshme. Pse? Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Khudhu anni manasikakum." Merrni prej meje ritet e haxhit. Por vim në një rast në haxh ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "If'al wala haraj." Bëj se s'ka gjë. Vjen dikush dhe thot: "Dihet që, domethënë, fillimisht gjuhën gurët në Mina ditën e 10, pastaj pritet kurbani, pastaj rruhet koka, pastaj bëhet tawafi." Po ka njerëz që mund bëjnë një gjë para tjetrës. Por vjen dikush dhe thotë, o i dërguar i Allahut, unë e ruaj ta kokën para se të pres kurbanin. Apo dikush ka thënë, o i dërguar i Zotit, unë bëra këtë punë para kësaj punës tjetër. E a me i sofë samë, qëfar u tha? E këto hadithë për me në sajmë Bukhari, tha, if al wala haraj, bëni se nuk është gjuna. Faktikisht për me sofë samë i bëri me radhë, bëri gjuajtjen, prerën e kurbanit, ruajtjen e kokës, pastaj tawafin, tawaful ifada. Kjo është renditja që e punëve në ditën e 10 të haxhit. Dhe po të mos ishte ky hadith tjetër pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, if'al wala haraj, bëj se nuk është gjuna, çfarë do thoshte kjo? Kjo do thotë që renditja është detyrë. Dhe gjithë haxhit do ta kishin detyrë që të bëjnë renditjen. Mirë, po është një moment tjetër i cili bën përjashtimin. Atëherë, thënia e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, if'al wala haraj, nga argumenti tërësor ka përjashtuar këto raste, të cilat nuk janë detyrë, ndërsa veprimet e tjera të haxhit janë detyrë. Prandaj themi, qëndrimi në Mina në natën e Arafatit është detyrë. Dikush mund thotë, po s'kemi ndonjë urdhër të caktuar pikërisht për qëndrimin këtë natë. Themi, është urdhër i përgjithshëm. Pejgamberi ose më ka thënë, "Khudhu anni manasikakum." Merrni prej meje ritet e haxhit. Prandaj ai që nuk qëndron, nuk e kalon natën në Mina, natën e Arafatit. Me natën e Arafatit nuk duhet kuptojmë natën e 10, që është nata e qëndrimit të njerëzve në Muzdalife. Nata e Arafatit është nata e 9, sepse nata sipas kalendarit hënor fillon pas perëndimit të diellit. Dhe këtë natë haxhit e kalojnë në Mina. Qëndrimi në Mina gjatë kësaj nate është detyrë. Pse?
sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë hudhu anni merrni prej meje rregullat e haxhit. Po kemi edhe një rast tjetër. Është një hadith në Sunen e Abu Daudit që thot inma umirtu bil wudhu'i idha qumtu ila as-salah. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë un jam urdhëruar për të marr abdest kur të çohem për të fal namaz. Jam urdhëruar thotë që kur çohem të fal namazin të marr abdest. A do të thotë kjo që është detyrë të marrësh abdest për çdo namaz, të marrësh një abdest të ri për çdo namaz? Faktikisht me domethënien e drejtë për drejtë, ky hadith tregon se është detyrë të marrësh abdest për çdo namaz. Por kemi një hadith tjetër që tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ditën e shkrimit të Mekës ka fal 5 namazet me një abdest, që tregon se thënia e profetit ose jam urdhëruar tregon për pëlqyeshmëri dhe jo për obligueshmëri. Kështu që nëse merr abdest për çdo namaz, kjo është e pëlqyeshme. Ama nëse ke abdest për namazet kaluar, nuk e ke detyrë që ta ri përsërish abdestin. Kjo është e qartë në fjalë. Natyrisht që ka dhe shumë raste të tjera, po të mjaftohem me këtë raste. Atëherë vëllezër, kur jep një urdhër shariati, tek urdhri i shariatit përfshihet edhe diçka, edhe gjërat që janë detyrë. Urdhët e shariatit përfshin dhe gjërat që janë detyrë dhe gjërat që janë pëlqyeshme. Parimisht urdhët e shariatit tregojnë obligueshmëri. Por ka raste kur tregojnë dhe pëlqyeshmëri, kur ka një argument që e kalon një urdhër nga dispozita obligative në një dispozitë të pëlqyeshme. Për shembull, kemi thënien e Allahut të Lartësuar: Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allahu i Lartësuar urdhëron për drejtësi, mirëbërje, për të dhënë farefisit. Allahu i Lartësuar urdhëron për mirëbërje. Është një urdhër për mirëbërje. Ka mirëbërje që është detyrë, siç është mirëbërja ndaj prindit. Po ka mirëbërje që nuk është detyrë. Qartë, për shembull, të japësh sadaka të varfërve. Kjo nuk është detyrë. Po. Disa emra të mendubit. Mendubi ka disa emra, vëllezër. Mendub, mustahab, sunna, nefl, të tawu'. Këto janë disa emra të mendubit, të cilat i përmendin dietarët në librat e usulul fiqhut dhe në librat e fiqhut. Dhe kanë pothuajse të njëjtin kuptim. Vetëm të kemi parasysh që fjala sunet kur përdoret në librat e fiqhut, nën kupton një punë që është e pëlqyeshme. Ndërsa kur përdoret në librat e akidës, fjala sunet shënon rrugën e ehli sunetit. Por mundet që ta përdorin dietarët fjalën sunet duke patur parasysh rrugën e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmendur fjalën sunnet duke patur parasysh rrugët dhe punët e pejgamberëve, siç janë pesë punët që janë min sunanil fitra, janë khisalul fitra, janë pesë punët e natyrshmërisë që i kanë bërë pejgamberët apo që i kanë pas pejgamberët, sunetimi e të tjerë gjërat të cilat përmendën hadithet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Le të flasim tani për mekruhun. Mekruhu është një gjë e papëlqyeshme. El mekruh në gjuhën arabe është el mubghad. Është një punë e papëlqyeshme. Ky është mekruhu me fjalë. Ç'është mekruhu? Mekruhu është një gjë. Është një gjë që shariati e ndalon jo në mënyrë të prerë. Ma naha anhu shari'u ala leysa ala wajhi al-ilzam. Ky është mekruhu. Mekruhu është një punë e papëlqyeshme, është një gjë që shariati e ndalon, por jo në mënyrë të prerë. Kërkohet që të heqësh dorë prej tij, por nuk është detyrë që të heqësh dorë. Dhe nuk quhesh fajtor nëse nuk heq dorë. Thjesht është e pëlqyeshme që të heqësh dorë. Dhe nëse e bën, ajo është një gjë e papëlqyeshme. Prandaj dietar thonë se nëse besimtari
heq dorë nga një punë e papëlqyeshme, duke shpresuar shpërblimin e Zotit, ai shpërblehet. E në qoftë se bën atë, ai nuk dënohet, nuk quhet fajtor. Por janë përmendur disa terme në librat e fuqahave, të cilat duhet t'i kemi parasysh që të bëjmë të arrim të kuptojmë se çfarë qëllimi kanë patur. Disa fuqaha bën një ndarje të mekruhut. Thonë mekruh tahrim dhe mekruh tenzih. Kerahe tahrimia dhe kerahe tenzihia. Si pas tyre, me kruh tahrim të thot diçka që është ndaluar. Por që nuk është ndaluar si një haram. Ndërsa me kruh tenzih, el kerahe të tenzihia, flet për një gjën që, për një punë që është e papëlqyeshme. Këtë ndarje faktikisht e kanë bërë hanefit, ndërsa shumica e dietarëve nuk e pranojnë një ndarje të tillë. Hanefit e klasifikojnë haramet për cilat ka argumente të prera të padiskutueshme, këto i quajnë haram. Ndërsa gjërat që janë të ndaluara, por që nuk bazohen në argumente të prera dhe të padiskutueshme, këto i quajnë mekruh tenzih, kerahe ose mekruh tahrim, kerahe tahrimia. Diçka e ndaluar, por me argumente që japin mundësinë më të madhe dhe që nuk japin një bindje të prerë dhe të sigurt. Ato për shembull mund të japin shembuj për këto. Zinaja është harami pa diskutueshëm. Pije dense harami pa diskutueshëm. Ndërsa veshja vendosja e unazës së floririt për ta është mekruh tahrim. Veshja më ndafshit mekruh tahrim e kështu me radhë. Por faktikisht shumica e dietarëve të usulul fiqhut nuk bëjnë një klasifikim të tillë. Për ta mekruh tahrim është harami. Po natyrisht që gjunahet nuk janë të një grade dhe këto ne kemi parasysh, ka gjunahe të mëdha, ka dhe gjunahe të vogla. Ndërsa el kerahet të tenzihie, atë që hanefit e quajnë kerahet tenzihie, shumica dietarëve quajnë mekruh. Ndo një shembull për punët që janë mekruh, mund përmendim shembuj. Për shembull, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë la akulu muttaki'an. Hadithin e shënon Buhariun sahihun e tij. Thotë unë nuk ha i mbështetur. Faktikisht kjo nuk është ndalim. S'ka ndalim. Po pejgamberi ka thënë nuk ha i mbështetur. Kështu që nga kjo kuptojmë se nuk është e pëlqyeshme që njeriu të hajë i mbështetur. I shtrirë, i vendosur mirë kur konsumon ushqim. Por nuk të jetë i mbledhur që të mos konsumon shumë ushqim, të marr diçka për ta kaluar, domethënë. Ky është thelbi i hadithit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Njeriu nuk duhet të jetë në një gjendje shumë të rehatshme kur konsumon ushqimin, sepse kjo bën që të konsumojë shumë ushqim. E sa më pak ushqim që të konsumojnë, aq më mirë është për ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë në hadith tjetër, ma mala ibnu adam wi'an sharran min batnin bihasbi ibni adam luqaymat yuqimna sulbah fa in kana la budda fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafsi. Biri Adami nuk ka mbushur ndonjë en më të keq se sa barku. Do të mjafton disa kafshata për të mbajtur veten. Por nëse patjetër do të konsumojnë më shumë, atëherë 1/3 për ushqim, 1/3 për pije dhe 1/3 për frymarrje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith tjetër që e shënon Buhariu në Sahihun e tij, thotë besimtari ha për të mbushur një zorr, ndërsa kafiri konsumon ushqim për të mbushur 7 zorr. Do të thonë besimtari ha sa 1/7 asaj që konsumon kafiri. Qëllimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që besimtari nuk e tepron me ushqim. Për besimtarin ushqimi nuk është qëllim, po të shikosh kafirat, ushqime të lloj-llojshme, të shijshme, kështu me radhë kanë qëllim, flasin shpesh për to. Në sa të parë të këtij ummeti kanë thënë dy gjëra mos na i përmendën me xhrisë. Jannibuanna dhikra al-butuni wal-furuj. Diskutimin rreth çështjeve që kanë të bëjnë me organet gjinore, me martesat e kështu me radhë dhe diskutimin që kanë të bëjnë me ushqimet për të mbush barkun, këto gjëra mos na i përmendën për mezhlise. Natyrisht edhe këto gjëra do të përmenden,
por mos me tepru me këtë punë. Ky është qëllimi me fjalë. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë la akulu muttakihan. Dietarët për këtë thonë se këtu nga ky, do të thonë ky është një shembull tipik i dispozitave që kanë bëjnë me gjëra të papëlqyeshme dhe që nxirren nga struktura e tekstit. Nga vetë struktura e tekstit, sepse pejgamberi thotë unë nuk ha kështu, mirë po nuk thotë mos hani, sepse po thonë mos hani këtu ishte ndalim. Vetë thotë unë nuk ha kështu. Kështu që nga kjo thënie pejgamberi nuk mund të kuptojmë se është ndalume. Po nga ana tjetër, përsëri nuk mund të themi se është një punë e lejushme që s'ka asnjë problem të hashim mbështetur. Atëherë kemi një gjë të mesme, që është e papëlqyeshme. Kjo është shumë e qartë. Pra hadha al-hukmu yu'khadhu min wad'i an-nass. Min wad'i an-nass. Kjo është vendosur. Por kemi edhe një mënyrë tjetër për të kuptuar punët që janë të papëlqyeshme. Shariati ka ndaluar për shembull diçka. Po marr një rast konkret. Shariati ka ndaluar që ti teshbikul asabi'a. E ka ndaluar që në xhami të bësh teshbik. Ti fusësh kështu gështrit njëri me tjetrin. Fela i shbiken në bejnë lë asabia, më si fusë gështrit këshu, thot, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Faktikisht kjo hadith është i diskutuar, disa djetarë bëjnë dobët, disa e bëjnë sakt, si pas Sheikh al-Albani, të rahimullahu ta'ala, në librin e themeru l-mustatab, i fiqhi sunnet i ul-kitab, kjo hadith është i pranushëm. Edhe ne po ecim me këtë faktin që Sheikh al-Albani ka konsideruar të pranushëm. Dhe mirë po kemi një hadith tjetër, një hadith që është i njohur, keni parasysh gjithë, një herë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam falën një namaz, është hadithu dhil jedejn, që është nëzë sajnë në Bukharit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam falë dy rekate dhe qohë u qua, ishe pak i pikluar, dhe mbështetet tek një shtyll, i fudi gështrit që në këtë mënyrë, shebbe ke bejna asabi i hi, sallallahu alajhi wasallam, e po që ndronë të aty, njërëzit u që ditë, më falë dy rekate namaz, e pasaj ndërhyn, foli këj personi që të qua i dhil jedejn, Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pastaj kthehet edhe i plotsoi 22 rekate të tjera. Hadithi është i gjatë me fjalë, por çfarë kuptojmë nga kjo? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë teshbik në xhami. Ka dhe argumente tjera ku tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë teshbik, domethënë ka futur gështrisht kështu në xhami. Kështu që ky është një rast tipik. Kemi një ndalesë mos me i futur gështrisht kështu, po nga ana tjetër kemi edhe faktin që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka futur gështrisht në njëri tjetrin në xhami. I kanë ndërthurë në këtë mënyrë gështrinë. Që tregon se kjo punë është e papëlqyeshme në xhami. Por gjithashtu është e papëlqyeshme edhe kur nisesh nga shtëpia në xhami, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, kur ndonjëri prej jush del nga shtëpia e vet, ka marrë aptesë del nga shtëpia e vet, dhe është drejtuar për të falë namazin në xhami, mos i falësh bikanna baina asabi'i, mos i fut gështrit në njëri tjetër në këtë mënyrë, sepse do të jeni namaz për sa kohë që vazhdon shkon namaz, qëndron namazat kthehen në shtëpitë tuaja. Po kemi edhe shumë raste të tjera, domethënë ja për shembull mund të përmendim rastin e pirjes së ujit në kam. Në një hadith përmendet se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar zejran nabiu sallallahu alajhi wasallam an shurbi qaima. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar pirjen në kam dhe hadithe të tjera në të cilat pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ndalon pirjen në kam. Por kemi edhe hadithin e Ali ibn Abi Talibit që tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pirë ujë në kam dhe mjaft hadithe të tjera që flasin se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pirë ujë në kam. Atëherë si të kuptojmë këto? Disa dietarë thonë se pirja ujit në kam, përderisa njëri nuk e ka të nevojshme, është e papëlqyeshme. Ka dhe dietarë që thonë se është haram. Sepse thonë hadithet që thonë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pirë ujë në kam, flasin vetëm për raste nevoje dhe ato përjashtohen. Dhe pastaj mbetet ashtu sikurse duhet kuptohet argumenti parimisht ndalohet pirja ujit në kam. Por mund bëhen edhe bashkime në këtë mënyrë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dashur që të thotë se është e papëlqyeshme pirja e ujit në kam. Prandaj e ka ndaluar diçka të tillë, po përderisa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në disa raste ka pirë ujë në kam, qoftë edhe pse e ka patur të nevojshme, kjo tregon se kjo punë është e papëlqyeshme, por nuk është haram. Wallahu alam. Atëherë vëllezër, ne folëm për mekruhun, po kemi për të përmendur edhe një çështje në lidhje me atë që quhet mekruh. Po të shikojmë fjalorin e dietarëve të hershëm, sahabët, tabiinët, madje edhe dietarët e katër mëdhëbeve, ndoshta e përdorin fjalën mekruh dhe për gjëra të cilat janë haram. Po të shfletojmë librat e hershëm.
apo disa thënje dhe dëshmi të dietarëve të hershëm. Dhe këtu janë ngatarruar disa dietarë të mëvonshëm. Kanë menduar se për shembull, përderisa filan dietar ka thënë që ngritja e varrit, ndërtimi mbi varr është me kruh, një dietar i hershëm, kjo do thotë që kjo është thjesht një punë e papëlqyeshme, po nuk është haram. Ndërkohë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë la'natullahi 'alal yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, mallkimi Allahut qofë mbi yahudit dhe krishterët, të cilët i shndërruan varret e pejgamberëve të tyre në faltore. Gjithashtu kemi në hadithin tjetër pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, hadithi Jabirit, nahë nabi sallallahu alajhi wasallam an yujassas al-qabru wa an yubna 'alayhi wa an yuqa'da 'alayhi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka ndaluar që të suvatohet varri, që ndërtohet mbi ta dhe që njeriu të ulet mbi ta. Hadithe që e ndalojnë, disa dietarë kanë thënë që kjo të hershëm, dhe kjo është mekruh, e krahu dhalik, nuk më pëlqen kjo punë. A do të thotë kjo shprehje në fjalorin e dietarëve të hershëm, se ata gjithnjë kanë për qëllim ato që quhet mekruh, karahet tenzihie, që është një term që e kanë përdorë dietarët e mëvonshëm? Jo. Duhet kemi parasysh si dietarët e hershëm fjalën mekruh e kanë përdorë edhe për haramin. Tamam? Edhe këtë dukim. Madje edhe në Kur'an fjala karahe, mekruh, është përdorur edhe për gjëra të ndaluara. Për shembull, Allahu i lartësuar në surën Isra ka ndaluar shirkun, ka ndaluar zinan, ka ndaluar vrasjen, ka ndaluar padrejtsinë ndaj jetimit, ka ndaluar pabesinë, ka ndaluar hilen në matje dhe në peshim. Dhe pas gjitha këtyre gjërave ka thënë wa kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Të gjitha këto gjëra, veprimi i tyre është i papëlqyeshëm tek Zoti subhanahu wa taala. Është i papëlqyeshëm për Zotin. A do thotë kjo se kjo është, domethënë këto janë makruh, domethënë janë papëlqyeshme, shirku, zina, këto janë papëlqyeshme? Jo. Ato janë haram. Po Zoti e urren haramin dhe ne e urrejmë haramin. Po kështu Allahu i lartësuar ka thënë në surën Hujurat: wa karraha ileikumul kufra wal fusuqa wal isyan, dhe e ka bërë të urryer për ju kufrin, mosbindjen, pamendshmërinë, fusukën dhe shkeljen e normave ligjore, isyanin. Çu thot Allahu i lartësuar? Kjo nuk do të thotë që këto gjëra janë mekruh. Këto gjëra janë ndër haramet më të mëdha, sipas gradës së tyre: shirku, kufri, pastaj janë gjunahet e mëdha, pastaj janë edhe haramet e vogla që shariati ose Allahu i lartësuar ka quajtur el isyan. Pra dhe këtë çështje ne duhet ta kemi parasysh për sa i përket mekruhut, se shpesh herë përzihet kjo punë. Dhe për shembull dikush thotë që po e zonë, domethënë është papëlqyeshme, është e papëlqyeshme që ta rruash mjegur, por nuk është haram. Ndoshta mund gjej ndonjë citat nga një dietar i hershëm që thotë nuk e pëlqej. Ose për shembull në rastin e betimit, ndoshta një dietar i hershëm mund të thonë që nuk më pëlqen që një njeri betohet për diçka tjetër veç Allahut. Dhe thotë kjo është thjesht një punë e papëlqyeshme, por nuk është haram, sepse filan dietar prej seleve ka thënë që kjo është e papëlqyeshme. Le t'i kthehemi sqarimit që bëm pak më parë. Dietarët e seleve ndonjëherë fjalën e papëlqyeshme me kruh e përdorin për gjërat që janë haram. Dhe kjo është shumë e qartë. Faktikisht ka qenë e përhapur fjala me kruh tek dietarët e hershëm, po pse e kanë përdorur shpesh? Kam patur edhe një farë ishin të kursyer në përdorjen e fjalës haram. Kjo është një realitet që duhet ta themi. Pavarësisht se për shembull kishte për qëllim që është haram, dhe ndonjëherë përdorte fjalën mekruh, po ishin edhe të kursyer. Dhe kishte më të lehtë që të përdorin fjalën mekruh, se është diçka, ja për shembull, themi gher me shrua. Kjo punë është e palishme. Kur thua kjo punë është e palishme, mund të përfshi edhe haramin, edhe mekruhun me fjalë. Ndonjëherë dietarët apo nxënësat e dijes mund të përdorin shprehje të cilat nënkuptojnë edhe haramin, po mund të nënkuptojnë edhe mekruhun. Kjo bëhet ihtiyatan, për siguri, bëhet për devocion, domethënë që njeriu mos nxitohet në dhënien e fetvas. Le të flasim tani për haramin. El Muharram. El Muharram, çfarë është El Muharram? El Muharram do të thot diçka e ndaluar.
Si që thash pra, el muharrem do të thot një gjë e ndaluar. Nësa nga nga terminologjike, haram do të thot diçka që e ka ndaluar shëriati në mënyrë të prerë, në mënyrë të detyrueshme, për ta lënë, për ta braktisur. Ala wejhi ilzami bit tërk, ma neha anhu shërru, ala wejhi ilzami bit tërk. Diçka që e ka ndaluar shëriati, dhe që është e detyrueshme të heqësh dorë prej saj. Nësa në dallim nga mekruhu, mekruhu është diçka që e ka ndaluar shëriati, por jo dhe që nuk është e detyrueshme të heqësh dorë prej saj. Thjesht është e papëlqyeshme që ta bësh. Atëherë me fjalën tonë diçka që e ka ndaluar shëriati, ne përjashtojmë nga përkufizimi vaxhibin, sepse vaxhibi është diçka që e ka urdhëruar shëriati, dhe diçka që e ka ndaluar. Edhe mendubi është diçka që e ka urdhëruar shëriati, përjashtohet dhe punët e lejueshme, se gjërat e lejueshme shëriati as nuk i ka ndaluar dhe as nuk ka urdhëruar për to. Ato janë të lejueshme. Nësa me thonë në tonë, ala wejhi ilzami bit tërk, me këtë tokë, do me thonë, dhe që detyron hiqjen e largimin prej saj, lënjen e saj, përjashtojmë gjërat që janë papëlqyeshme që janë mekruh. Pasi punët haram duhet që të heqësh dorë prej tyre. Si për shembull, mos bindja ndaj prindit. Mos bindja ndaj prindit është një haram. E nuk diskutohet. Në qoftë se muslimani heq dorë nga harami si zbatim të kërkesës së shëriatit, dhe duke shpresuar shpërblimin e Zotit, shpërblehet. Qartë, e në qovë se vepron haramin, meriton dënimin, por aji është nën dëshirën e Zotit. Nëse dëshiron Allahu e dënon, e nëse dëshiron, e falë. Sigur se përmendet në hadithin që e shënon Bukhariu në sahihun e ti, ku përmendet besa që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka marrë disa nga shokët e ti, hadithu Ubades, dhe ka përmendet disa gjëna, dhe më në fund thotë, فمن وفى بذلك منكم فأجره على الله ومن لم يفي بذلك فأمره إلى الله إن شاء عذب وإن شاء غفر له ثوت كوش إزبطون تجارة بريوش شبه بليم دو تمارتك الله e kush nuk i bën këtë gjëra, atëherë do të jetë në dëshirën e Zotit. Nëse dëshiron Allahu dënon, e nëse dëshiron ja fal. Ne përmendëm se njeriu shpërblehet për lënien e haramit, por me kusht që ta bëj për hir të Allahut, duke shpresuar shpërblimin e Zotit. Se ka njëri për shembull që e lën një haram se dëmton shëndetin e tij, jo për hir të Zotit. Që njëri nuk më shpërblim. Duhet që njeriu të heqë dorë nga harami si zbatim të kërkesës së shariatit, në mënyrë që të marrë shpërblim për të tek Allahu subhanahu wa taala. Pra duhet të ketë parasysh këtë njet. Prandaj kemi hadithin kutsi, në cilin Allahu i lartësuar thotë: وإذا هم بسيئة فلم يعملها قال الله تبارك وتعالى اكتبوها له حسنة فإنما تركها من جراية نسى روبي تنتون që të bëj një punë të keqe, dëshiron të bëj një punë të keqe dhe e lën atë për hir të Zotit, Allahu lartësuar u thot me lajkeve shënoja e një të mirë. Sepse ai e ka lënë për mua. Pra në mënyrë që njeriu të shpërblehet për lënën e haramit, duhet ta lënë për Zotin, për hir të Allahut. Dhe jo për qëllime të tjera. Dhe kjo është shumë e qartë. Po duhet të trajtojmë disa çështje të cilat kanë bënë me haramin. Harami vlezër ndahet në el muharrem li dhati. El muharrem li dhati është diçka që është ndaluar për shkak të dëmit që përmban në vetvete. El muharrem li dhati që është ndaluar për shkak të dëmit të vetvetishëm që ka ajo. Si që është për shembull shirku, zinaja,
vjedhja, konsumimi pijeve dense. Këto gjëra janë ndaluar sepse janë krejtësisht të dëmshme në vetvete, me fsedet u ha khalisa, ose sepse dëmi i tyre është më i madh se sa dobija e tyre. Imam Shatibi, rahimahullahu ta'ala, thekson se gjërat të cilat i ndalon shariati janë ose krejtësisht të dëmshme, ose janë më shumë të dëmshme se sa dobishme. Shirku është krejtësisht i dëmshëm. Zinaja është krejtë i dëmshme. Nësa pijet dhese, më thënë, konsumimi i tyre është më shumë i dëmshëm se sa i dobishëm. Kryesisht shkaktojnë dhe sjellin dëme. E tjerë, kamata është ndaluar nga shariati, se dëmet e saj janë më të mëdha se sa dobitë e saj. E tjerë. Gjëra të cilat i kanë ndaluar shariati dhe janë krejtësisht dëmshme, është për shembull, siç është për shembull martesa apo kontakti me gratë e afërmve, martesa me të afërmet, me të cilat njeriu e ka të ndaluar martesën. Edhe kjo është një ndër haramet të cilat quhen el muharram li dhati. Por kemi dhe gjërat të cilat janë ndaluar si masa parandaluese, quhen el muharram li ghairi au el muharram saddan li dhari'a. Gjëra që i ka ndaluar shariati si masa parandaluese. Për shembull, shariati ka ndaluar shikimin tek femrat e huaja si një masë parandaluese. E ka ndaluar veçimin me një femër të huaj, me të cilën të lejohet martesa, si një masë parandaluese që të mos e çojë njeriu në zina. Ka ndaluar dhënien e dorës grave të huaja si një masë parandaluese. Marrim një rast tjetër. Sheriat e ka ndaluar transportimin e pijeve dhese si një masë parandaluese. Etj. Prodhimin e pijeve dhese. E dini hadithin e pejgamberit ose një mallkon 40 kategori që kanë bënë me pije dhese. Atë që e prodhon, që e transporton, që e shet, që e blen, që e shërben, ja servir tjetrit, e tjerë. Por, duhet kemi parasysh edhe një nëndarje tjetër të gjërave të cilat i ka ndaluar shariati. Ka gjëra që janë ndaluar në vetë vete, për shkak të dëmit të tyre, janë krejtësisht të dëmshme, ose janë më shumë të dëmshme, se sa të dobishme. Ka dhe gjërat të cilat i ka ndaluar shëriati për shkak se përmbajnë një element të ndaluar. Për shkak se përmbajnë një element të ndaluar. Dhe këtu ne do të flasim për gjërat të cilat janë të ndaluara dhe quhen të pavlefshme. Gjërat të cilat janë të ndaluara dhe ndoshta nuk sjellim, nuk shkaktojnë pavlefshmëri. Të jap një shembull për këtë që përmendëm. Diçka që e ndalon shariati për shkak se përmban një element të ndaluar. Këto gjëra parimisht janë të lejueshme. Por përmban një element që është i ndaluar, prandaj shariati e ndalon. Për shembull, shariati e ka lejuar agjërimin. Agjërimi nafile, pa caktim, lejohet. Të shkon ndërmend që të agjërosh një ditë, lejohet që të agjërosh atë. Por a mund ndalohet agjërimi ditës së xhumës? Kështu që agjërimi ditës së xhuma përmban një element që e bën të pavlefshëm agjërimin e kësaj dite, përveç nëse do të shoqërohet me një ditë përpara apo një ditë mbrapa, që është një çështje tjetër. Gjithashtu kemi agjërimin e ditës së Kurban Bayramit dhe Fitr Bayramit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka ndaluar agjërimin e këtyre dy ditëve. Parimisht agjërimi është i lishëm, është i lejueshëm. Por agjërimi këtyre dy ditëve përmban një element, një element ndalimi. Prandaj është i pavlefshëm agjërimi këtyre dy ditëve dhe kjo është mjaft e qartë. Marrim llojin e tretë. Diçka që e ka ndaluar shariati për shkak se përmban një atribut ose një element të pandashëm. Përmban një element që nuk mund konceptohet pa ta. Që është pjesë e kësaj gjëje me fjalë. Që ta kuptojmë më mirë, po jap një rast konkret. Shariati ne ka urdhëruar që të mbulojmë auretin në namaz, por e ka ndaluar që të vishemi me ndafsh. Në qoftë se një person e mbulon auretin nga kërthiza deri tek gjujët me ndafsh, si quhet namazi i tij, i vlefshëm apo pavlefshëm? Këtu kanë diskutim dietarët.
Disa dietarë mendojnë se kjo është i pavlefshëm. Pse? Sepse ky element që është ndaluar ka të bëjë me një kusht të namazit. Marrim rastin e katërt, kur shariati e ka ndaluar diçka për shkak se përmban një element që nuk është pjesë e tij, që nuk është prej tij dhe që mund të konceptohet, domethënë që nuk ka lidhje me ta, më sakt. Siç është për shembull falja e namazit me çallën prej mundafshi. Shariati e ka ndaluar mundafshi. Dhe është ndaluar që të falësh namaz me çallën mundafshi, kjo është e padiskutueshme. Mirë po, çallma e mundafshit nuk është pjesë e namazit, nuk ka të bëjnë as me detyrat, as me kushtet e namazit. Gjithashtu, mund ta përfitrojmë namazin të vlefshëm, edhe në qofë se njëriu nuk ka çallë. Kështu që çallma nuk është pjesë e pandashme e namazit, nuk ka lidhje të domosdoshme me namazin. Namazi quhet i vlefshëm edhe pa çallë. Prandaj për këtë rast dietarët thonë se namazi quhet i vlefshëm. Edhe ata cilët për rastin e tretë thonin që namazi është i pavlefshëm, për këtë rast thonë namazi është i vlefshëm, por ai që falet me çallën prej mundafshi bën një gjuna. Kemi edhe një moment tjetër që duhet ta sqarojmë. Në rastin kur përplasen haramet. Shariati ndalon një gjë, ka ndaluar edhe një gjë tjetër, por njëra prej tyre do të ndodhë patjetër. Çfarë duhet bëhet në një rast të tillë? Dietarët thonë se kur përplasen dy harame, kur bashkohen apo ballafaqohen dy harame dhe nuk mund të shmangen të dy, atëherë do të pranohet harami më i vogël për të shmangur harami më i madh. Të marrim një rast konkret. Në qoftë se një femër në një vend kufri pranon fenë islame. Mirë po, ajo nuk mundet që të zbatoj islamin në atë vend. Duhet pa tjetër që të shkojë në një vend islam për zbatimin e islamit. Gjithashtu të kemi parasysh se feja islame ka ndaluar që muslimanit të qëndrojnë në një vend i cili është në marrëdhënie lufte me muslimanët, me shtetin islam, të qëndrojnë mes kafirave. Jam i të thonë ka thënë, ene beriu min kulli muslimin ju kimu bejnë adhuril mushrikin. Por ama kjo grua nuk ka mahrem për të udhëtuar dhe për të shpërngulur në vendin islam. Atëherë këtu kemi bëjmë me dy harame. Një haram është qëndrimi në vendin e kufrit. Harami tjetër është udhëtimi pa mahrem. Çfarë do të bëjnë kjo grua? Harami më i vogël në këtë rast është udhëtimi pa mahrem. Prandaj do të pranohet harami më i vogël për shmangjen e haramit më të madh. Marrim edhe një rast tjetër. Kemi shumë argumente shariate të cilat e ndalojnë që të ndihmosh qeveritarët zullumqar, qeveritarët musliman zullumqar, e ndalojnë. Muslimanët nuk duhet i ndihmojnë ata për zullum. Po në qoftë se qafirat duhen që të zaptojnë një vend islam, dhe nuk mundet që shmanget kafiri vetëse duke ndihmuar këta qeveritarë që janë zullumqar, në mënyrë që këta të bëjnë gjihad kundra qafirave. Në këtë rast, është detyrë që ta pranojmë këtë haram, këtë dëm, për shmangur dëmin që është më i madh. Pra do të ndihmojmë qeveritarët zullumqar, edhe pse ndihma për ta parimisht është ndaluar për të shmangur qafirat. E kjo është shumë e qartë. Ka dhe shumë raste të tjera, po unë përmenda vetëm dy raste. Ibn Temia rahimullahu ta'ala ka thënë kështu: në qoftë se përplasen dy harame dhe nuk mund të shmangen të dy, do pranohet më i vogli për shmangur më të madhin, dhe në këtë rast veprimi haram më të vogël është i lejueshëm, nuk është haram. Këtë e thot Ibn Temia rahimullahu ta'ala me Mejmu'ul Fetawa. Faktikisht janë disa çështje të tjera të cilat kanë bënë me el-muharram, haramin, po mjaftohemi me kaq inshallahu ta'ala. Allahu shpëlbof të mira. Na ka mbetur për të folur edhe për mubahun, që është lejushmja, do të flasim në herën tjetër inshallahu ta'ala. Allahu shpëlbof të mira. Wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.